një temë e cila më është sjellur më në kry. Kuptimi i drejtë i fesë dhe këtë kuptimi i saj. Që nuk gjenë shkrime, reagime, komente, debate, biseda në vendin tonë edhe gjithandej në përbot që nuk ka rreth Islamit, në këtë kohë vijen shprehje më së shumë të kjo temë të kuptuarit e drejt të fesë dhe largimi shmangja nga këtë kuptimi i saj. Mos harrojmë se të këtë kuptuarit e dinit islam është punuar për te. Bismillahirrahmanirrahim. E falendrojmë Allahun e madhërum, i cili na ka turbuar në këtë vend, në këtë kohë, dhe në këtë ditë të bekuar, për të ndëgjuar diçka rreth dinit madhe të Allah. Ai është Zoti, pronari i dinit, i cili ka zbrit këtë dinën tokë, dhe i cili na ka ndëruar neve me këtë dinë, dhe i cili ka ndëruar bërë njerëzimin me këtë dinë, dhe i cili nimetin më të madh, dhuntin më të madhe, pa pikë dyshimit, që u adhuroj njerëzimit, është Islami. Ai Zot i lartë madhruar, ndeshët që kjo the të përcillet edhe vendin tonë, të ruhet me plot fanatizëm edhe besnikëri, dhe gjenerat pas gjenerate, shekull pas shekulli, të vije deri tek ne në këtë vend, në këtë tokë të Zotit, e cila së shton të një plak i mirë në kavajat i poshtë, në Shqipërinë e mesme, le ta din dënjaja se mërmia dhe unë në kavaj shkruan poshtë la ilaha illallah. Është tokë e fjalës la ilaha illallah, sepse është përhapur dhe është punuar dhe kanë jetuar njerëzit me këtë fjalë me gjenerata, dhe nuk kam pikë dyshimi me emrat madhe të Allah se këdhe dhe këtë tokë ka me vazhdu e tjetëj si e tillë, natyrisht në mënyrë relative, her ma shumë e her ma pak, her ma fort e her ma dopt, por ka me vazhdu me jetu me fjallë la ilaha illallah derisa të vije kiameti me emrat madhe të Allah.
Të nderuar vëllezër dhe motra, hoxhallar e musafir, kolegë të mi, ju xhamat të nderuar, Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Kam nderin dhe privilegjen që t'jem sot në mesin e ju, që shtash më herët këtë ditë të bekuar, që na ka nderuar Zoti, as me vap të madhe, e as me fteh të madhe. Një kohë mrekullueshme dhe inshallah taala një xhamat i mrekullueshëm dhe një ditë e mirë që do ta mbajnë në mend dhe do të na gjindet inshallah ditën e gjykimit. Faleminderit edhe prej organizatorëve të kësaj tribune, e që është pjesë e përgjegjësisë së tyre dhe të gjithë neve ndaj dinit të madh të Allah, ndaj fjalës të madhe të Allah Azza wa Jall. Faleminderit edhe për prezencën e ju. Unë do të mundohem të jem dikon 30 e inshallah nuk e të kaloj mbi 20 minuta për me lanë pastaj një pjesë të kohës mjau dediku juve, gjithsesi mjau lanë juve për pyetje dhe përgjigje nëse keni apo nëse intereson diçka, natyrisht nëse ne dim, e nuk do të thotë që tana pyetjet e juaja ne i dim. Temën të cilën e kanë caktuar vllaznia, jo unë, kuptimi drejt i fesë dhe keq kuptimi i saj. Një temë e cila më është sjellur mua në kry. Kuptimi drejt i fesë dhe keq kuptimi i saj. Dhe më kujtu çka më fol për këtë temë. Dhe thash, tema është shumë e madhe, apo erdhën për fundim se këtë temë është ndër temat më të gjëra që ka mundesh me fol. Është ndër temat më të rëndësishme në mënyrë absolute, ndër temat më të rëndësishme për shoqërinë tonë kosovare, por edhe për krejt umetin tonë islam. Të kuptuarit e drejt të fesë dhe keq kuptimi i saj. Është shumë në rëndësi të flitet për këtë fe, për këtë temë, në veçanti kur ne jemi dëshmitar të asaj se në kohën e fundit, në dekadat e fundit, ndërsa për të këne në Kosovë në dekadën e fundit, kam për qëllim as lufte, është duke u folur për çdo ditë e më shumë për dhe rreth fesë. Në të gjitha qarqet, në vendin tonë, po dhe gjithandej në përbot. Për çdo ditë dhe për çdo vit dhe për çdo muaj, më shumë flitet për islam dhe rreth islamit. Binduni se që mëti, a i cili përcjell historinë dhe lexon histori, bindet se, apo e shef se që mëti nuk është folur për fe dhe rreth saj çka është duke folur në kohën e fundit. Thash në të gjitha qarqet, prej njerëzve të thjesht, më të thjeshtit, e deri tek kryetarët e shteteve më të mëdha në botë, dhe deri tek mbretërit, dhe deri tek njerëz të pasur, dhe deri tek media, dhe deri në politike, në ekonomie, në qarqe tjera, gjithandej. Dhe thuj lirisht prap, nuk ka për diçka çka flitet më shumë botë se sa për islam dhe rreth islamit. Dhe kthehemi në vendin tonë, që është pjesë e kësajna, edhe në Kosovën tonë, për çdo ditë e më shumë, jemi dëshmitar se është duke u folur për edhe rreth fesë. Sahih dhe vërtet se flitet shumë edhe kundër fesë. Bile kundër fesë flitet më shumë se sa që flitet pra fesë islame. Edhe është e vërtet. Por më rëndësi për neve është për momentin se flitet për fe shumë dhe punohet për fe shumë,
punohet për fe, me që rrugën dritën nurin Allahot në vend, për juve dhe shokve dhe qiftave t'juve, dhe kolegëve tonë, por punohet edhe kundër fesë, me ullë fejnë dhe me shujt nurin dhe dritën e Zotit për çdo ditë. Dhe vetë prezenca juve është një dëshmia asaj që po them se flitet për fe shumë. Në këtë situatë, ku krejt bota nuk ka ditë Zotit, që nuk gjenë shkrime, reagime, komente, debate, biseda, në vendin tonë edhe gjithandej në përbot që nuk ka rreth Islamit, në këtë kohë vijen shprehje, më së shumë të kjo temë të kuptuarit e drejt të fesë dhe largimi shmangja nga këtë kuptimi i saj. Dhe kena bije manet, na bije misu për tona ne muslimat. Për ndryshe, nëse nuk punojmë jau të sharu njerëzve të kuptuarit e fesë të vërtet, atëherë ndodhe kundërta, e marrin timonin dorë, ata të cilët punojnë 24 orë për mja u bon njerëzve të paqartë, gjithsesht me këtë kuptue dinin Islam. Dhe mos të harrojnë se të këtë kuptuarit e dinit Islam është punuar për te prej kurja kanë filluar celulat e para, shkëndijat e para të dritës të madhët Allah, të davetit parë, të Zotit që ka bonuhi, se Ademi nuk ka pas nevoj mi thirë njerëzit në dinë se kanë qenë vetvetiu në Islam, nuk ka pas kufër edhe shirk në kohët Ademit. Për atë arsye nuk ka pas nevoj me i bot davet besën e Allahun bejve ti se kanë besuar Allahun. Por nevoja është faqë në kohën e Nuhit alayhi salam. Për atë arsye Nuhi është davisti i parë në rruzullin toksor. Prej Nuhit alayhi salam ka pas njerëz të cilët kanë punu me krejt potencialin dhe mundësit dhe aftësit e veta që i kanë për mja u trumbullu e njerëzve ujtë, mja u trumbullu e fenë, me i dalë për balë pejgamberit Zotit ati zemanit asaj kohë. Nuhi thret 24 orë për 950 vite njerëzit, 950 vite, nuk e 950 ditë, as 950 muaj, por 950 vite. Natë e ditë thret rrugë Zotit, e dalin njerëz të tjerë, thënë kanë pengani, po këj marë, këj nuk dhe që ka fletë. A nuk e shifni njeriu në cilën ndërton një anije midis shkret të tjere pa pik uje, e qysh farë argumentet dëni tjetër me ka njeriu i marë, i qmendu, me këtë kuptuar realitetin, me këtë kuptuar Islamin, edhe ka vazhdu, se dhe tjesim i shpejt, radhazi, deri të koha Salihut, të ditë koha pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wasallam. Për shembull Allah të cekë për popullë Salihit alayhi salam, për ata që kanë punue, me këtë kuptu fejnë, mja bërët masës e gjerë, ta këtë kuptojnë fejnë, mës ta kuptojnë drejt. Qale me lau ledhine stekberu min qaumihi lilledhine stodifu, limen amene minhum e ta'alimune enna saliha mursilu min rabbi, qalu inna bima ursile bihi mu'minun. Në paria madhe, gjithmonë shirën dhe belam e kanë sjellur paria, gjithmonë. Kjo është me Koran, prej kohës së Nuhit, dhe këtu kohë Salihut, dhe vije kohë pejgamberit, dhe vije kohë sotë tek ne në Kosovë. Belaja më e madhe gjithmonë ka ardhur për njerëzve parisë të madhe atje. Prej tyne, sepse i kanë popullin dorë, sepse populli ka vesh për tyne drejton, sepse populli beson atyne, sepse thjeshtën të parë të popullit. E është një fjalë e urtë arabe, njerëzit janë enasu ala dini mulukihim, njerëzit janë fejnë e parisë të tyne. Gjithmonë, njerëzit janë fejnë e parisë të tyne. Nuk është hadith as ajet, por është fjalë e urtë, por është fjalë shumë e rëndë. Po dhe në këtë pejgamberit alayhi salatu wassalam, e ja'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha li shay'in ujab. Krerët me kas dhe ishin jam trumbullu ujtë, në thoi zakon klapi jam trumbullu dinin e Zotit njerëzve. Mi dojnë për para Davetit, pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe thonim pësa, a këni pa në herë ju, gjitha ta zotna që i një fëmë ne edhe adhërojmë, mi bo një zëta, po kje punë që di është.
dhe sa akuzat, dhe sa përpjekjet, dhe sa mundet e tjera i kanë bërë për me bo fenë të keqkuptuar të njerëzit. Kur ta bëjnë fenë të keqkuptuar, dhe me thonë një element negativ në shoqëri, atëherë vetë njerëzit i largohen, distancohen prej asaj ideologji, pra asaj feje. Për atë arsye thjesht misionet e pejgamberëve prej Nuhit alayhi salam e deri te Isa alayhi salam e jo pejgamberi jon, por deri te Isa, kjo është arsyeja pse nuk patën sukses ata ndave. Natyrisht Zoti nuk deshti, nuk diskutohet atë çështje, por gjithmonë njerëzit që kishin ndikim punonin për me iritue gjithsesht mja u bërë fenë që është element, faktor i dëmë shumë për ta, për dënja dhe për ahiretin e tyre. Dhe ka vazhduar një gjatë e tillë. Të punoj njerëzit, gjenerat pas gjenerat, deri edhe tek jo muslimat, deri tek orientalistat në shekullet 18 dhe në shekullin e 19 kanë punuar 24 orë në botën perëndimore që të Evropën që jemi në sot për të paraqitur një islam shumë të trubullt, shumë të brisht, një islam të shkretëtirës me një pejgamber beduin i cili është analfabet, nuk di shkrim dhe as nuk di lexim dhe nuk ka qasje në asnjë kulturë dhe në asnjë shkencë, por ka tendenca për pushtet, ka tendenca atje për çfaqje të dashurisë me femra me gra, ka tendenca për me qeni pari, me zhëru kufi, e tjerë, për mja bon njerëzve fejnë të trubullt. Deri tek lufta e madhe e cila ju është bërë femrave muslimane konkretisht mbulesës së tyre. Nuk e keni iden, ndoshta shumë pak për jush e kanë iden apo kanë njohuri se çfarë lufte e madhe është në vitet e 30-ta të shekullit kaluar, në vitet e 40-ta, në vitet e 50-ta ka qenë kulminacioni i luftës të madhe cila është bërë kundër femrës muslimane në Egjipt duke filluar e pastaj në Kuvajt, e pastaj në Marok, në Siri dhe kështu me radhë gjithandej në për botën arabe e më herët se botë arabe në Turqi e cila për 500 vjet e kishte bajraku në shtetit islam. Dhe ajo luft vazhdon edhe sot në vendin ton edhe disa vende të tjera. Përpjekje tjera të një pas njëshme të njerëzve, muslimanë dhe jo muslimanë, autor, shkrimtar, të llojeve të ndryshme të njerëzve për ta trubulluar këtë din të Allahut Azza wa Jall. Libri Salman Rushdie vitet e 90-ta në numër i madh e juve ka qartë këtë mesele apo atë ngjarje të hershme e cila shkaktoi të njëjtën revolt që ka shkaktuar filmi e Atina armikut të Islamit gjatë këtyre ditëve. Kjo vetëm një hallk e asaj që ka ndodhur më herët edhe që ka do të ndodhë ndoshta më vonë për mi paraqit musliman në krye tyre pejgamberin bashkë me islamin se nuk e ka vendin dhe kohën në shekullin 20 dhe shekullin 21 dhe përpjekje të tjera të shumta. Pra, për më thjeshtësu dhe më konkretizue më shumë, njerëzit për ta keqkuptuar islamin kanë punu dhe punojnë dhe kanë ndodhë por kthehemi te muslimat që belaja është këtu, nuk ka belaja sipas mendimit tim pse del një njeri i marr i pakokër karakteri dhe i bën karikaturë atje pejgamberin e Zotit alayhi salatu wassalam i cili është njeriu më i respektuar në botë dhe njeriu më i përmendur në botë konsenzus krejt dynjas njerëzve të mëshëm pse delaj dhe fyn pejgamberin ton asnjë tro nuk është problem dhe nuk na pengon neve. Qoftë edhe Salman Rushdie më herët, ai qafiri dezertuar, po qoftë edhe një tjetër izraelit apo kush do qoftë edhe e bën një film, ta shulvan krejt kjo sipas mendimit tim nuk e pengon islamin dhe musliman edhe kur për jetë nuk ka me mujt me shujt dritën e të madhe të Allah
Azza wa Jall, që shëndëgjum edhe ilahin e bukur që ësëll të rrëthsajna dhe me thanja asa ilahie që ndëgjum pak më herë. Por belaja me madhe në vjen prej neve muslimanve, kur ne e keq kuptojmë dinin e të madhët Allah dhe pasojat nga një herë janë fatale. Dhe keq kuptuarit e fesë prej muslimanve, ndash shkojnë botën arabe dhe ke material sa të dush derin Sabah me fol, ndash nalim Kosovën tonë dhe je derin Sabah, për dhe nesër në akshëm këse vakti, prap kemi ko me fol dhe me debatu. Dhe 1 milion argumente i silëm, se kë popull i jonë dhe popujt e tjerë, shumica muslimanëve në botë, nuk e kanë të qartë si duhet dinin e Allahut Azza wa Jall. Dhe për me vërtetu, apo më bindë me 2 fjalë, mjafton me qelë cilën dush televizion, apo internetin, apo këndo qoftë, edhe me pasë që ka bëhet në botën arabe. Vrasje të shumta, derdhja gjakut me styre, lejimi me bo halal gjakun e vllaut, krijimi i xhamateve, i fraksioneve, i grupeve, krenaria se cilit grup me vetë e vetë, se veçëm ne vetëm ne jemi në hak dhe kush nuk është me neve nuk është në hak. Fyre dhe plasaritje të mëdha mes tyre deri te derdhja gjakut. Janë argumente gjatë e asaj që ka po themi se Islamin nuk e kanë të kuptuar apo nuk e kanë të kuptuar të qartë. Deri të ndodhi e sot dhe të kësaj kohe të cilat janë duke ndodhur gjithandej në botën arabe. Kemi 2 fjalë, po neve më shumë në interesën në vendin tonë. Dhe ne do ta mjekojmë, sepse ne jena pacient gjematit tonë. Mjekë i Kosovës nuk kërkohet për ti me shku me mjekue pacientat e Egjiptit, e të Indonezisë, të Afrikës, e të Amerikës, por të Kosovës. Bën me përmen ata sa për shembull e Mostër, por këtu duhet veproj dhe këtu duhet punoj dhe këtu duhet ta ushtroj funksionin dhe detyrën dhe ta derë mundin e vetë. Ne në Kosovën tonë, unë mendoj se atë shumë e keq kuptojmë fenë tonë, sa që virusi më i madh, shkaku më i madh, arsyeja më e fortë pse ne jemi kaq të zbehtë në Islam është keq kuptuarit e fesë. Natyrisht, komunizmi për 50 vite, radhazi, 24 orë, për 12 muaj, pikën finale, vizionin, qëllimin kryesor ka pas, njerëzit të largoj, t'ja nxirri ndjenjat fetare prej zemrave dhe shpirtave të njerëzve. Dhe të gjithat atë cilët i kanë dhënë sa do pak shkollë, jenu në bankat e sistemit komunist e kanë të qartë se fjala e parë është mësuatje, feja është opium. Që ne nuk kemi dita që është opiumi, e vënë e kanë marrë vesh opiumi shtë lloj droge. Dhe me thonë, i dehë njerëzit i bën budallë. Dhe ke i bie se realiteti saj nuk qëndron, s'ka realitet, s'ka kur gjë prej fesë. Dhe për 50 vite, bani që ka bani dhe jemi sëtë dëshmitar që ka bani. A këta njerëz ishin musliman dhe ishin bejtë e muslimanëve dhe vazhdojnë t'jenë bejtë dhe bijat e muslimanëve, por o gjëveshën nga Islami. Shkoj komunizmi dhe erdhën thojza një demokraci, kënse, por prapë se prapë me munde dhe luftat forta dhe vazhdimi asaj stuhijet fort për të zhveshur musliman apo për të mbajtur të zhveshur nga ndjenjat fetare dhe nga identiteti fetar. Kemi arrit, jo unë, por kanë arrit musliman që atë parollë komunizmit se feja është opium të zbrapse, të hudhen dhe mu thuaj se mos të figuroj. Për atë arsye dhe nuk e ndëgjani, s'përmenet media, s'përmenet për shkollë, s'përmenet, për afërsisht në pjesën në 70% është eliminuar, e ndoshta ka mbet aty këtu ka pak. Por, ka mbet efekti i saj, pasojat e saj.
ande nuk kemi arrit të bindum njerëzit se që kjo fe jonja jena të kuptuarit të drejt dhe të kuptuarit të shtram të fest se që kjo fe jonja nuk e ka venin e në gjami qysh me i bind miletin tonë qysh me i bind mësusat tonë për klasës parë e deri në akademik shkollave, të universiteteve, dhe deri në deputet dhe parlamentar dhe qeveritar e tjere. Se feja nuk mund të qëndroj dhe nuk ka zbritur vetëm për xhami. Edhe këto është bon një punë. Dhe vetë prezenca ju është një prej dëshmive, ani pse të vogla për momentin, por e ka efektin e vetë. Se feja ka fillu me dalë edhe jashtë xhamisë. Që është edhe një të kuptuar për para, edhe një hap, drejt përmirësimit, keq kuptimit ndaj fesë. Citata, gjendje, motrave tona së në rrugë. Je bijeve tona edhe 15 vjetë, për dhe motrave tona 50 vjetë, 40 vjetë, 60 vjetë. Është rezultat i keq kuptuarit fesë. Rujtja e një islami tradicional kënë se me një bajram, me një natë madhe edhe të një numër i madh përqindje shumë e madhe popullit tonë me një Ramazan. Që e fotë muslimani? A e ka mirë kuptuar fejnë? Që ka mërë vëshë e prej? Që ka kuptej prej fejse? Fjala një orën në popull se e kam zemrën e mirë edhe ka që mjaftën më rëndësish me pa zemrën e mirë. A e ka kuptu prej fejnë t'i qka? A i s'ka mërë veçsen për i fejë. Dhe të tjirë shamboj sa të dush. Mirë shkojme të këfetartë musliman se du të qëndroj besnikohet që thash. Edhe të muslimat. Mjeresht, është e jeftë, por është e vërtet. Një numër jo i vogël, e prindërve, e mësusave, e vëllëzërve, e shokve, e familjarve, e tjere, qytetarën për gjithësi, mas ardhja tyre në din, mas përqafimi tyre dinit Allahut, shkak thelbësor esencial është sjellja e keqe e djalit, e vajzës, e shokut, e mikit ndaj tyre, pasi që këta kanë fillu vetëm me praktikua islamin. Dhe kjo i bie se disa njerëz shkojnë drejt një ekstremizmi, që edhe kjo është të kuptuar të fesë. S'mund të thoshte mirë kuptim, apo kuptim i drejt i fesë, kur një djalë i cili është udhëzu, apo një motër i cili është udhëzu, dhe udhëzu më mas dite, apo para dite, dhe në brome kër shkojnë të shtëpia hatë me babë me nanë dhe më bë kërsh atje, dhe thëtë kokku për mu që ma gjithë djalin tem i ka bojt dikuj diçka. Nuk është në regull e po. E me qitë babën prej dinit, e nanën prej dinit, pse nana tashme nuk po mlodhet, e pse nana s'po falet, e pse baba s'po vjen në xhami. Po deri djeti keq ashtu edhe vetë. Ana pse në islami që ashtu ne më sjell ndaj tyne, e jo është Zot. Korani, jo. E për në Koran, qërë të regimin e Ibrahimit a.s. dhe sjelljet e tina me baban e ti. E pse të ceki Zoti? Pse të ceki Zoti? Dhe sjelljen e bashortës gruas me burrën e vetë. Këqyre gruan e Firaunit me Firaunin. Dhe të burrët me gru, këqyre Nuhin, dhe këqyre Lutin a.s. Dhe kështu më radhë, la ilaha illallah. Edhe më shumë se kaq, apo dhe hapa tjeri ashtë kësajna. Nuk mund të themi se është kuptim i drejt i fesë. Nëse një motër apo një vlla udhëzohet që është madhështia madhe, dhuratë e madhe Zotit, dhe nuri dhe dritë e madhe, la ilaha illallah, dhe bereqet i madhe. Por, s'mund të thush se ka kuptu fejnë tamam, kur me momentin që ani se falet një motër, për më mlu e ka bërq, por thë tash do të më lohe me dëzeza, edhe tash do të arme edhe një kabin, edhe tash më do të izolohen prej dynjas krejt, se ne më hinë dinë Zotit. Jo, kadar, se qashtu nuk është. Wallahi nuk është. Sepse dini Allahut është më i madhe se sa diapazoni jetë edhe diapazoni jetë. Dashtum Allah në kam pru qëtë zaman, në qëtë kohë,
të mbushur me fitnë dhe me sprova dhe me sfida të ndryshme se cila me ranë se sa tjetër. Dhe dini Allahut është për çdo zaman, çdo kohë dhe çdo vend, dhe çdo situatë dhe çdo mezhlis, dhe çdo mjedis. E ka ditë Allahu se ne kemi me qenë musliman, dhe i do të jemi këtë kohë, dhe këtë vend, dhe këtë shtet, dhe këtë kontinent. E ka ditë Imam Allah, Tebareke ve Teala. Për atë arsye ka nevojë për një çastje të thukt. Dhe unë mendoj se kjo temë të kuptuarit e drejtë, të kuptuarit e fesë, ja vlen me bëj seminar me disa legjërata. Një 2-3 ditë me vazhdu. E pastaj më ushënu ato legjërata. E mu botu dhe më shkep njerëzve. Sepse vërtet është problemi ma. Por pse është problem, ne më dëshpëru njëtë se kemë. Edhe ju nuk bërë më dëshpëru. Por dohet punë dhe si qëllësi. Të ndash pëna, ndash mës pëna, keme u kritiku për njerëzve. Keme u shak, keme u malku, edhe keme u fy e më ofendu. Se të thush, la ilahe illallah, të shumë njerëz të je ekstrem. Se të thush, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, që të krysej dhe fa namaz, ti je fundamentalist, dhe ti je ekstremist, dhe ti je vehabist, dhe ti je një që në të këtime tjera. Të gjënah nuk i, gjënah e të vetë një është, se për qëtë kryjnësishte. Se të amla një motër, një mboles, me një herë, një numër i madhe njerëzve, që këtash o izolue për i dynjas krejt. Një numër tjetër i njerëzve, këta ka përfitu dikosh, e ka mormet dikosh. Një numër tjetër i njerëzve, këta e pagun dikosh e $500 mujtë kësajna që mlu, e qysh e pati tjetërit, që ka shumë njëkërën $500 dikosh. A pëse është një djeni e mbrandshme e shpirtit dhe është parim i dinit, këta musliman kanë fillu me harru, sikur se të krishterët. Nëse nalesh me një krishter, cëllën dënë dënjat merre pape, merre ndë një preft, merre ndë njëri thjesht krishter, cëllën dënë. Dhe thuaj, a në dinin e ju, a nuk është farz në klapa obligim mbolesa? është bani si në qartë? A nuk është? Dhe më shtethesh a njëherë një priftit. Tha po, e pse Emiratoni këtë kjetë cila o ka përfshi Evropën e Juvë, lakuricizmi, zhvesha ekstremi. Pse Emiratoni ju priftat? Pse hëftni? Kurse dinë që në fene juaj nuk është edhe juar. Pse i bëni njerëzit më hutu me mendu që shkone në gjenet edhe bekohet edhe më zhveshtre? Pse nuk i tregoni njerëzve vajzave t'juve dhe themra t'juve që kështu shkone në ferën gjenet? Pse? Dhe i ma ktheu, tha po, dhe themra t'juve në të zhveshtra. Thash po, vetëm dallimi është se ne nuk heshtëm. Ne nuk heshtëm. Asë një femën e vlutë mësë me kanë në Kosovë, ne nuk mund të heshtëm dhe i këti farzët zotit. Do të flasim, o, ju motra muslimane më lënë. Ato së ngojnë asë një. Kjo është dallimi jonë, mes njëve dhe mes tyne. Kjo e dini Allahot. Pra, më dëshpru jo, zotit mos e vashtë. Punë të përsi miri po, elhamdulillah prej të madhët Allah nuk diskutohet. Ky millet i jonë, për ditë më shumë, kjo shëqëri, dhe që ati kjo rini, pa shatë madhe në Allah, po këthehet din dhe zotit. E di, edhe këmë thonë 1 milion herë, kjo natërështë është hiperbol, po s'ka detë dhe jo në gjëtërsi kjo, edhe 1 milion herë këmë thonë pa që a ju mërë, se kjo i kupë, ardhe ju këtu, krejt që ka një këtu, i kam i shku të shkoj shërbime sekrete, i shkoj parti politike, i për cilën ata. Po së të problem, pra po në shala kupin e pensasit. Ose le din me njeve, la ilahe illallah, kjo dini Allahot. Edhe ne kemi leftu për fjallën, la ilahe illallah. Ne kemi leftu për qita. Dhe kemi dirë njërës për qita. Dhe kanë punu print e tanë, dhe print e tanë, dhe me njërës tonë ka 4-50 vjetë për qita. Dhe shtash pak me heret, kjo tokë, ku të prasheq me shati, atë shkrun la ilahe illallah. Ku të dush më shaj? Se fjallë la ilahe illallah që 500 vjetë. Po,
është të vërtet që Ozbe ka qenë një stuhi që i ka fshi shumë me njerëzit, taksirat e ka pas shumë kush me hupa heretin, e fat dhe lumturi e begati ata që i kanë zanë, ta shkema dhe është një dinit, por realiteti është që është. Këta muslimon dhe kje shëqëri jonja pëhes për para. Dhe falë Zotit deri me tash, punë të janë dëshku e marë drejtë sa i teme fjalla. Kësa fjalla drejtë sa i teme të kuptuarit e marë dhe të mirë të fesë. Falë Zotit nuk kemi ekstremitet që nuk mund të pajtojnë, sepse me një herë del në kontekst apo në rang të këtë kuptuarit fesë. Qoftë nga hoxha, qoftë nga gjemati, qoftë nga mota, qoftë nga vlohë. Po të njëjtën në kemë problem me një numër të madh prinderve, familjeve, vllazneve të shoqërisë tonë, të cilët ende thonë hajtë se Zoti na çon në xhenet, hajtë se mjafton në Islam që është pjesë e mosnjohjes realitetit të fesë. Sepse më thonë hajtë se toka e bën bereqetin e ti kamën një kam ton ditën, e thotë kjo ke budall. Se toka nuk ta qet veti pa dal pa punu. E ç'a mendohet për çon të Zotin në xhenet, veç me thonë një muslimana, hajtë provo tek çfarë. Kjo është me atë. Se do që tjetë, unë përpërfundaj me kaqë. Natyrisht, thash tema shumë e madhe, por është shumë e rëndësishme, e ceka në fillim dhe për ceki prapë, mjafton vesh me dha një sinjal për krejt kësajna se kemi nevojë të punojmë shumë në një. Ta kuptojmë drejt dhe mirë fejnë. Edhe të që kemi në mbëllesën. Me njëherë, si të në motra mbëllesën, me njëherë në startë, qofë burri, qofë baba, qofë la, qofë nana, qofë mësusi, para gjikimi parë që shkon, se kja e izolon vetë vetën e vetë. Se mbëllesa e pengon në emancipim, e pengon në hecje për para, e pengon në kontribut, do të me hjekta. Pra të afsirë motrat, duhet për me hjekta, me eliminu do të më shkollu motrat. Edhe do të më shkollu me 10 qetë. Jesë që shkon vitë parë fakultet me gjithë një burra tje. E me thonë, po duhet martu. Jo, shkollës migran, me 10 qetë. Edhe mi të regu aty një tjerëve pastaj, se qëre femrat tonë muslimane e kanë si në shkollës. Dhe të njëjtë në gjatë djemë të gjamis, jenë djemë më të mirë shkollë, dhe jenë më të cilë shumë, dhe jenë njerëzit e cilë jenë më të bëshëm për shëqëri. Kjo është tepër më rëndësi, dhe të jemi syqelën familjet e tona, sepse Zotin e ka sprovu. E di pjesë e madhe jonja kam probleme ekstreme me familjet e veta, por Allah është i madh. E kanë pas probleme dhe pejgamber të Zotit me familjet e tyne, e kanë pas probleme edhe ata që kanë qenë paranesh, edhe më të mirë se na, me prisa, me qeveri, la ilaha illallah, me pushtete, jeta është e tillë. Ndoshta sa në zbojmë, ndoshta kërkush pe fjallëve tona nuk udhëzohet, por mjafton imanin Allah, mjafton dashuria ndaj këtij dinit, mjafton vullneti i madh dhe dëshira e madhe me udhëzu krejt dynjan. Mjafton qatë punë që e bojmë, qoftë edhe pak, por bile me punu për këtë din të Allahut, e ta nësa shtën Zoti bereqet, sa nuk shtën, atë ngojna nuk të ngojnë, jo rasisht e ceka nuhin, 950 vjetë, dhe thuhet 80 veta, e 85, e ma shumë ma pak, për 950 që vallahi 950 vjetë, me shku midis Beogradit 80 veta i banë paki. Po që Zoti ka deshtë, e të këni Allahu ka shtu bereqet shumë, elhamdulillah. Dhe gati edhe pak, veç edhe pak vjetë, dhe nuk kam mbet familjen Kosovë, me emrin e madhe të Allah, ku nga një mas pakti nuk kam e Zotit zeshte. Kjo dhe ratë e madhe. Me gjithë pengesat të mëdha që po na qëtë qeveria jonë, dhe faktor të tjerë tash pranë shumë jashtu nuk jem këtu për me debatu, me ndalu këtë haftë islamit, po, me ndalu këtë haftë islamit, po nuk më ne ndalën zemrat tona me u lidhë me Allahu në altë në qilë. Elhamdulillah, për të madhët Allah, Allahu ju forcoft ju edhe neve ndim, ja Rabbel Alamin. Allahu në bof me kuptu këtë din drejt, e marrë dhe mirë, dhe me dash këtë din, e me punu me këtë din shumë.
e me qenë dini islam, me qenë vullneti jonë, jeta jonë, me qenë dëshira jonë, me qenë edhe frimarja jonë, edhe tiktakët e zemrës tona, me qenë brenda dinit madhe të Allah Azza wa Jall, e më bësh shkaktar që këta fëmijë të cilët hynë në dash, dhe shokët e tyne, me gjithë apo me një pregadit, kur të rritën këta vinë kohën tonë, 20-at, 30-at, 20-at, ta me pasë. Diçka krejt tjetër nga ajo që kemi nxanë para luftës edhe mas luftës. Allahumma amin. Zoti është i madh. Zoti është i mëshirshëm. Ai është kujdestari i këtij dini, ai është veliu salihin, ai është mbikëqyrësi i dinit, ai është pranari i dinit. Zoti na ka garantuar sa ka më rujt këtë din, se vetë ka zbrit këtë din. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Edhe njëherë Zoti është përbleft për sabrin e durimin, e prezencën, organizimin e tonë. Zoti din më së miri. Wallahu alam. Wassalamu alaikum.